I ke thënë je tall me Laertin. A i ke thënë je tall me Laertin? Ec tash luaj. Po ti s'do me thonë të dua. Si do me premtu? Pse ke premtu? Po. Pse ke premtu? Një njeri mund ta kesh zemër xham dhe ta duash. Pse ke ftu sauna? Po, dhe të kesh dhe grindje. Pse ke ftu sauna pa kamera? Pse ke ftu sauna pa kamera? Për çka? Ajo s'është puna jote, nuk është puna jote. A ke thënë të dua, ke premtu? Edhe ç'të duhet ti? Ç'të ti pse je nga muri? Pse je nga muri ti? Pse je nga muri ti? Skemat e tua. Ik futu lavatriçe tani. Se po s'ka më mbaruar. Hajde ec tash. Mos fal moti. Hiç mos fal. Ma kontradiktuar si ti për një minutë. Për një minutë. Nëse unë kom lujt këngë vetë, ti ke lujt sauna hajde puthë pa kamera. Ti ke lujt, jo unë. Unë e kam qitë në sy Ky ka qenë lojtar. Ky ka fli me kërku llogari mo. Ky po tani e ke aleat, e ke aleat. E kam aleat, është ah, kundërshtari imi. Jo. Deri ditën e fundit do të jem Big Brother. Atëre thuaj të mos më kërkoj llogari për ty. Jo, ti ke ardhur dhe ke thënë. Më ke zgjuar nga gjumi dhe ke thënë dërgove lajmëtarin tënd. Dhe të tha s'jam lajmëtari Laerti. S'jam lajmëtari Laerti të tha. Jo, unë do shkoj me forcat e mia. Kuptove? Secili këtu ka hyrë vetëm. O Laert Vasili. O Laert tradhtari, bo mbylle kur ke faleminderit, faleminderit, vazhdo sa faleminderit. Kërkua nga veti, u çfarë çfarë do ti prapë që erdhe? Kërko llogari Gjestit. Pse erdhe, pse erdhe? Çfarë do? Çfarë do? Më jep përgjigje. Kur t'u vin sy.